Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11. Konferenca e 62 e sigurisë në Myni po i vazhdon punimet në ditën e dytë. Kosova atje po përfaqësohet nga kryeministri Albin Kurti, i cili në margjinat të konferencës po zhvillon takime me udhëheqës e politikan nga vendet të ndryshme evropiane. Para ditën e sotme, kryeministri Kurti ka zhvilluar një takim me homologun e tij kroat Andrej Plenković. Kryeministri kroat e uroi Kurtin për rizgjedhjen e tij edhe për një mandat si kryeministër i Kosovës. Takimet bilaterale po mbahen në kuadër të konferencës së sigurisë në Myni. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili po merr pjesë në konferencën e sigurisë në Myni, në një intervistë për RTK-n, tha se investimet dhe bashkëpunimi ndërkombëtar fuqizojnë Kosovën, duke e bërë vendin një pikë referimi për stabilitet dhe siguri në rajon. Punimet e konferencës së Myniu tashmë kanë filluar dhe janë në ditën e parë të saj, në cilën mori pjesë kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Kryeministër, urime për pozitën mandatin e tretë temit të udhëheqjes së qeverisë së Kosovës Kombëtare. Si kaluan punimet në ditën e parë në konferencën e Myniu? Këtu jam bashkë edhe me dy kolegë të tjerë nga Qeveria e Republikës, me zëvendës kryeministrin e parë dhe ministrin e punëve të jashtme të diasporës Glau Konjufcën dhe me ministrin e mbrojtjes Ajub Maqedoncin. Është edicioni 62 i forumit më të rëndësishëm të sigurisë, jo vetëm në kontinentin evropian. Pra, konferenca e sigurisë së Mynihut po mbahet për herën e 62 si vjet. Unë personalisht jem për herën e 6 në këtë konferencë dhe natyrisht që këtu po zhvillojmë takime të shumta me zyrtarë të ndryshëm të vendeve evropiane dhe të botës, me synimin që të tregojmë të arriturat e Kosovës, por njëkohësisht edhe planet dhe sfidat që kemi. Kjo po vjen, pikërisht që thatë edhe ju, pas momentit të rëndësishëm të kësaj jave, kur u konstitua kuvendi legjislaturës 10, u votua qeveria e re dhe përgëzoj edhe një herë kuvendin e Republikës për lajmet e mira sonte, sepse mbi 1 miliard euro të 3 marrëveshjeve me Bankën Botërore dhe të fondit të planit të rritjes Bashkimit Evropian janë aprovuar në kuvendin e Republikës, pra një javë e jashtëzakonshme, por urojmë që të bëhet e zakonshme e të vazhdojmë me këto lajme të mira edhe për gjatë muajve në vijim të 2026. Kryeministër, në takimet që keni pasur, keni diskutuar sigurisht edhe për çështjen e sigurisë. Cila është perspektiva e kolegëve të cilët kanë takuar për Kosovën, kryesisht për Ballkanin Perëndimor? Kryetema si vjet e konferencës së sigurisë Mynihut e ka titullin Under Destruction, pra nën shkatërrim. Për shkak se bëhet fjalë për shkatërrime të ndryshme, prej shkatërrimeve nga agresioni rus në Ukrainë e drejt tek shkatërrimet e vlerave dhe të marrëdhënieve. Mirëpo, Republika e Kosovës mund të them që është një pishtar i cili ndriçon edhe sa i përket demokracisë, por edhe sa i përket sigurisë e zhvillimit. Konkretisht, Kosova ka përparuar në këto 5 vjet sa i përket luftimit të korrupsionit sipas Transparency International për 28 vende. Gjithashtu jemi të parët në Ballkan sa i përket Freedom House, meqense askush nuk ka përparimin tonë në kuptimin e të drejtave politike dhe lirive civile, por edhe VIDEM Democratic Institute, natyrisht që për demokracinë elektorale dhe liberale ka konstatuar Kosovën si kampione me përparim prej shumë vendeve në ranglista. Në veçanti, dua të theksoj faktin që Gallup International ka thënë që për të shëtitur, për të qarkulluar natën, Kosova është në top 10 vendet në botë dhe është e para në Evropë për sundim të ligjit. Tash, kur bashkëbisedoj me diplomatët dhe politikanët ndërkombëtar, ne themi që ne nuk kemi sfida të sigurisë që mund të na cenojnë seriozisht që vinë nga brenda. Të tilla janë vetëm ato që vinë nga jashtë, konkretisht nga fqinji ynë verior dhe agresiv, por ne jemi duke investuar shumë edhe në polici, edhe në ushtri, me partnerët demokratik perëndimor, ashtu që të ngrisim kapacitetet, pra edhe aftësit, por njëkohësisht edhe përmasat, ashtu që askush të mos ja mësy më Kosovës se LRM
të mos ketë sukses. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë dhe juve. E ndërkohë në margjinat e forumit të sigurisë Mynihut, Ministri i Mbrojtjes Eyüp Macedonci ka zhvilluar një takim trilateral me Ministrin e Republikës së Shqipërisë Spiro Vengu dhe Ministrin e Mbrojtjes së Kroacisë Ivan Anušić, si vazhdimsi e partneritetit strategjik dhe vizionet të përbashkët për forcimin e sigurisë në rajon. Theksohet se ministrat janë dakorduar për hapat konkret për thellimin dhe avancimin e bashkëpunimit në fushën e mbrojtjes, duke ngritur atë në një nivel më të strukturuar dhe më të fuqishëm. Vëmendje e veçantë ju kushtua industrisë së mbrojtjes zhvillimit të kapaciteteve prodhuese në përputhje me standardet e NATO-s për municione dhe sistemet të armatimit, si dhe investimeve strategjike që forcojnë vetë qëndrueshmërinë, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Mbrojtjes së Kosovës. Sekretari Amerikan i Shtetit Marco Rubio, i cili po qëndron në Mynih në kuadër të konferencës për siguri, paraqiti një vizion të ashpër për rendin global, duke paralajmëruar sfida për perëndimin për migracionin, ekonominë dhe rivalitetet gjeopolitike, ndërsa bëri thirrje për aleat më të fortë dhe reforma ndërkombëtare. Rubio tha se Shtetet e Bashkuara dhe Evropa i përkasin njëra tjetrës dhe se fati i Evropës asnjëherë nuk do të jetë i parëndësishëm për ne. Sekretari Amerikan i Shtetit Marco Rubio ka folur sot në Mynih në konferencën për siguri. Ai tha se Shtetet e Bashkuara dhe Evropa i përkasin njëra tjetrës. Fati i Evropës asnjëherë nuk do të jetë i parëndësishëm për ne, tha Rubio. And the East and West became one again. Rubio më tutje shtoi se sistemet e bashkëpunimit ndërkombëtar duhet të rindërtohen, duke kritikuar kështu OKB-n për mos zgjidhjen e konflikteve. Sa i përket ekonomisë, Marco Rubio deklaroi në konferencë se perëndimi ka dobësuar sovranitetin e vet, duke zhvendosur prodhimin jashtë vendeve të veta, ndërsa rivalet kanë investuar në energji dhe industri. Ai kritikoi politikat që, sipas tij, janë ndikuar nga një kult klimatik dhe që kanë varfëruar qytetarët, si dhe paralajmëroi se emigracioni masiv përbën kërcënim për të ardhmen e shoqërive perëndimore. Rubio theksoi se SBA-ja dhe Evropa kanë bërë gabime së bashku, por duhet të bashkëpunojnë për rindërtim, duke shtuar se administrata e presidentit Donald Trump synon rinovim dhe restaurim. Sipas tij, SBA preferon ta bëjë këtë bashkë me aleatët, duke theksuar se Evropa dhe Amerika janë pjesë e një qytetërimi të vetëm. Rubio tha se kontrolli i kufinëve është thelbësor për prosperitetin dhe nuk është ksenofobi, por akt sovraniteti kombëtar. Ai shtoi se institucionet ndërkombëtare, si Kombet e Bashkuara, duhet të reformohen, edhe pse mbeten të rëndësishme. Për Aleancën Transatlantike, ai deklaroi se SBA dëshiron aleat të fortë që mund të mbrojnë veten, në mënyrë që asnjë kundërshtar të mos sfidojë fuqinë kolektive. Ai tha se Washingtoni nuk dëshiron të ruajë një status quo të dobët, por të ndërtojë një epokë të re prosperiteti. Sa i përket luftës në Ukrainë, nga pyetjet që ju parashtruan, Rubio tha se pyetjet më të vështira mbeten pa përgjigje dhe se nuk është e qartë nëse Rusia është serioze për paqe, por SBA do ta testojë këtë. Për marrëdhëniet me Kinën, Rubio theksoi se dy ekonomitë më të mëdha kanë detyrim të komunikojnë, edhe pse interesat shpesh nuk përputhen, duke shtuar se SBA duhet të shmangë fërkime të panevojshme pa cenuar interesat kombëtare. Deklaratat përfundimtare të ekipeve mbrojtëse të 4 së ushtrisë çlirimtare janë drejt fundit. Avokatët e Hashim Thaqit, Kadri Vesilit dhe Recep Selimit tashmë i kanë kryer fjalët e tyre të fundit, ndërsa mbrojtja e Jakub Krasniqit do t'i vazhdojë deklarimet përmbyllëse edhe ditën e hënë. Avokatja e Jakub Krasniqit, Alla Gjendra, gjatë ditës së djeshme në fjalën e saj tha se Krasniqi duhet të shpallët i pafajshëm. E gjithë mbrojtja ka kërkuar lirimin dhe shpalljen e pafajshme të krerëve të UÇK-s. Të hënën e 16 shkurtit, zyra prokurorit të specializuar do të përgjigjet në pyetjet e trupit gjykues, derisa ditët në vazhdim do të dëgjohen edhe fjalët përmbyllëse të 4 së UÇK-s.
Karateistët e Kosovës nuk morën pjesë në kampionatin evropian për kadet, junior dhe U21 në Limassol të Çiprës, pasi shteti organizator nuk lejoi garimin me flamur, himn dhe simbole shtetërore. Autoritetet qipriote ofruan pjesëmarrjen në flamur neutral, por Federata e Karates së Kosovës e refuzoi këtë opsion, duke e cilësuar të papranueshëm dhe diskriminues. Karateistët e Kosovës nuk morën pjesë në kampionatin evropian për kadet, junior dhe U21 që u mbajt në Limassol të Çipros për shkak të mos lejimit të paraqitjes me simbole shtetërore. Sipas sekretarit të Federatës së Karates së Kosovës, Nazmi Gashi, autoritetet qipriote, duke mos e njohur shtetin e Kosovës, nuk pranuan që ekipi të garonte me flamur, himn dhe simbole kombëtare njësoj si shtetet e tjera. Alternativa ishte pjesëmarrja nën flamurin e Federatës, propozim që u refuzua. Çipro nuk e njeh shtetin e Kosovës dhe nuk ka pranuar që ne jemi të barabartë si gjitha shtetet tjera, që atje të paraqiten me hymn, me simbole, me flamur, por ka thonë që ju mund vini këtu dhe të merrni pjesë nën flamurin e Federatës së Karates Kosovës, që për ne ka qenë e papranueshme. Bordi ekzekutiv i FKK-s vendosi të mos udhtoj fare, duke respektuar edhe vendimin e Ministrisë së Sportit që kërkon përfaqësim me simbole shtetërore në gara zyrtare. Ne ndihem të diskriminuar dhe pa simbole nuk do të marrim pjesë jo vetëm në Çipër, por në asnjë vend ku nuk lejohen si sportistë të barabartë marrin pjesë në kushte të barabarta me të gjithë. Prandaj dhe nuk kemi udhëtuar fare për atje. Kemi njoftuar bordin dhe kuvendin e Federatës, ne kemi filluar komunikimin ose kemi dërguar letrën e parë qysh me datën 8 tetor të vitit 2025, për shkak se kemi ditë që në vitin 2023 kemi pas problemin e njëjtë në Çipër dhe kemi ditë që mund kemi përsëri probleme dhe nuk na është kthyer fare përgjigje deri me datën 20 janar. Me datën 20 janar nga Federata e Çiprës kemi pranuar një letër, një email ku shkruan që Çipër nuk e njeh shtetin e Kosovës dhe mund të merrni pjesë vetëm në flamurin e Federatës. Federata e konsideron këtë një humbje të madhe për sportistët me potencial medaljesh. Në kuvendet e radhës do të ngrisim zërin që këto kampionate mos t'jepen në vendet të cilat nuk i njohin shtetet ose nuk ju mundsojnë sportistëve të marrin pjesë si të barabartë me gjithë sportistët e tjerë. Për shkak se është një humbje e madhe e sportistëve. Ne kemi pas disa sportistë potencial që në këtë garë të stolisin me medalje evropiane dhe aty ne ju pamundsohet pjesëmarrja në garë. Si kundërpërgjigje ndaj këtij akti, Federata e Karates së Kosovës do të ndërmarrë hapa konkret ku do të dorëzojë një ankesë zyrtare në Komitetin Olimpik të Kosovës, e cila më pas do t'i adresohet Komitetit Olimpik Ndërkombëtar. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe zhvillime të tjera të ditës takohemi në edicion orës 13, më falni. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.